Doktor Agusho, si një nga specialistët MNZ, le të themi të botës farmaceutike në Shqipëri, pyetja që bën gjithkusht në këto ditë kur paniku i koronavirusit ka përfshirë gjithkënd anën mbanë globit, pyetja që shtrohet është, a ka rast për panik në Shqipëri? Mendoj që nuk ka vend dhe rast për panik me në këtë rast epidemiologjie, mendoj që kujdesi ndaj këtij virusi, sikur ndaj çdo virusi tjetër, duhet të jetë maksimal në nivelin e higjienës, sikundër edhe informimi për të mos krijuar panik të panevojshëm është i domosdoshëm. Kështu që do të sugjeroja për të gjithë popullatën, jo vetëm të Pogradecit, por edhe më gjerë që higjiena dhe kujdesi për të përhapur këtë të fundit në përmjet kontaktit, duhet të jetë në qëndër të vëmëndjes, si kundër shkenca e mjekësisë është mjaftushëm e zhvilluar dhe po bën hapa për para drejt evidentimit të këtyre rasteve dhe pse jo dhe zbulimit të vaksinës. Dua të riteksoj edhe njerë, rastet fatale me këtë virus kanë qënë individet të që kam patur me imunitet të ullur dhe që kam patur komplikacioni dhe sëmundjet të tjera bashkë shoqëruese. Gjë që kjo e ka rënduar situatën, sëmundjet pulmonare obstruktive kronike kanë qënë zakonisht në fokus të edhe të këti virusi, pra nuk ka vënd për të shqetësuar. Me statistika botërore, numri i të prekurve me raste fatale është i ullut, kështu që duhet të mendojme dhe rastet kur duhet të përmirësojemi. Por e ritheksoj edhe njëherë që higjiena dhe kujdesi ndaj një virusi duhet të jetë më i lartë. Në kuptoj, higjiena personale mbetet kryesorja. Edhe një pyetje, Italia është afër në fakt dhe a përbën risk le themi në formën e ajrit të përapjes? Jo, në bazë të gjithë studimeve dhe botimeve të fundit, nga institucione prestigjioze, nuk bëhet fjalë për të, por si, nuk ekziston, nuk mund të themi që shanset janë zero për shkak të mundësisë të kontaktit të individve që jetojnë në Itali dhe rivinë këtu, e ritheksoj që me kalimin e kohës viruset mund të shfaqin dhe efekte mutacioni, si kundër dhe ndryshimi i temperaturës dhe i kushteve të tjera klimaterike mund të ndryshoj edhe qasjen ndaj këtij virusi. E ritheksoj edhe njëherë që mundësia për të kontaminuar në vendin ku është vatra është e lartë, por për të ardhur këtu tek ne, shanset janë të vogla.